Dhe po, tjeti... po, merë fjallin, po, a ki diçka? Po, po, atone, diçka, tash, fillojt tema për asociacionin. Se zakonisht na flasim këtë kohën për qëtë temë, se rrëqësoj, kryesisht, është debati, mos të mështë edhe i ngërqim. Me datën 30 janarë, se u mundova me gjithë shkrimin foljart, patëm një shkrim në kohë ditore nga Derek Shalle dhe Gabriel Escobar. Thuhet është koha për themelimin asociacionit e komunave me shumicë sërbe. Prezentohet edhe një lloj modeli këtu se çka nënkupton asociacion e çka jo. Pra decidivisht, taksativisht thuhet do të thotë asociacioni do të ishte strukturë për komunat me popullat me shumicë etnike sërbe për të bashkënditur çështjet dhe shërbimet si arsimi, kujdesi shëndetësor, planifikimi urban dhe rural dhe zhvillimi ekonomik lokal, me fjalë të tjera funksionet për cilat të gjitha komunat në Kosovë janë përgjese. Është njërë për përmisimin e jetës e përditshme qytetarëve të tjera. Çka keni kundër çti asociacioni, zoti Rezaj? Po, fillimisht, nëse ju kujtohet, zoti Kurti ka dhënë 5 premisa të... Besoj keni lexuar këtë shkrim, po. Edhe dia e dha 5, po ja rrëzun krejt. Ne na ka flasim për diçka që është e qartë, që kanë kalu 5 muaj prej që është publiku, në cilën kryeministri Kurti është thirrë edhe cilën nuk e ka kry. Po mirë dhe mirë, po unë thash edhe një gjë, po ju s'po kuptoni. Po ne nuk jemi si qeveritë PDK LDK atëherë. Po ti po ty po të vjen pa kërand kur po them këto në kuptimin e ndoshta jo në kuptimin personal, në kuptimin logjik, jo, po jo për se sim të deshme, kuptom drejt. Në kuptimin logjik të rrjedhës së gjonave. Pra, në këtë kuptimin e presionit, edhe kur po e them këtë gjë, unë prapë po ta përsëris, jo për në kuptimin pejorativ, as individual, unë po them, mund t'ju dhije pak i çuditshme, po ne nuk jemi as si PDK-ja, as si LDK-ja. Edhe na nuk e këshyrim as... Po ma leni për ta kryu, ma leni për ta përfundoj. Se cilës parti politike, gurosh qeveria, po i për rezultatet. Rezultatet e juja janë katastrofale. Po nuk e kam atë problem. Po ne do që t'i interesant për PDK-ja. O, zotri Gavoshi, do t'me gre paralele, do t'me bo krasime në diskursin të më. Ku morët për këtë qashtë e pëse du. Ma boni një pytje, ti një pytje, për një mend, apo më pëtën? Po, ne kemi thonë si... Ne parimet, janorit... Qka është problemi ju me ato parimet? Qështë të këtë kohën me ndërhy, bekim një pyti ashtrova më smelon... Ne kemi thonë që asociacion në kompetenca ekzekutive nuk do të ketë. Kur pati një loj presioni, zotri Kurti ju ngrejnë kuvendin në Kosovës, edhe që kjo qëndrimi jam, zotri Përzhari. Tha, asociacioni mund të ketë 5 elemente, cilat në harmoni me kushtetutën e... Qëta që lezova kretë është në harmoni? Tashti... Qa ka të ketë që qëtu që se pranon vetë vendosja? Po, unë për t'i përmend kushtet. Pra, në harmoni me kushtetutën e Republikës së Kosovës, të mos e ketë emrin fare asociacion, për qëta e ka hedhë, dhe më dhonë aty një pikë tre në marveshën e orit, e ka 50% dhe dëshërën të vazhdoj. Thëtë, realisht, që ato që ja boni edhe ramës e që do t'jesht shumë e vështirë për zotri Kurtin, kur reciprocitet në kuptimin e të drejtë edhe në luginë. Këtë tjetë bete shumë ashpër, i tha Romës, shko, propozoja një draft të Serbisë. Mendoj që njëherë për njëherë, ta themi më qartë, zotri Kurti ka thonë, që të mirëm i vesh në princip për parimet, cilat mund t'i përmboj një asociacion, një vetë menaxhim i komitetit sërbë. Qëtë s'përshok kur gjo ekzekutive, prapo e përsëris, është shkrimi datës 30 janar 2023 nga Derek Shalle, këshilltari i Departamentit Amerikan të Shtetit dhe Gabriel Escobar, që ato që i lexova, besoj i keni lexuar edhe ju, veç i përsërita për shikust, nuk ka kompetencë ekzekutive që kjo që ka kanë kërkuar që tjetër. Pra, unë po e përsëris edhe njëherë, zotri Pozhari. Pse është e papranueshme nëse është e papranueshme në kuptimin e asaj. Jo e papranueshme Sholletit, sepse draftet të cilat vinë, tash njëherë prej Romës, pastaj prej Bashkimit Evropian, pastaj drejt për drejt prej ati ekipit aty që pastaj nuk është tashmë. Pra, janë draftet të cilat në fakt janë në shumësi, dhe kur të fyfjën edhe fillon edhe dialogon, realisht të fillimisht duhet të merë shvesh për principet e një drafti, a përmban, a së përmban. Pastaj unë shohë deklaratat të ndryshme, po flasë në aspektin personal, pa lëvizjen në ndosje, të zyrtarëve të shtetit Amerikanë. Kur përshamë një rast e Escobar thëtë, duhet të, e sërbet në Kosovë në veri, saksisht, duhet të kenë
të drejta më të avancuara. Dhe këto drejta më të avancuara, unë këtu e kam problemin, edhe si deputet i Republikës Kosovës, por edhe si ish aktivist, i cili ka dalë në protesta, kemi mbush një 18 vjetë, që 18 vjetë kundër që tja stacioni. Dhe në këtë... Po pra, dhe në këtë kuptim, o shumë të lashe, nuk është të lashe për mua, o shumë të lashe për Kosovën. Dhe në këtë kuptim, ne nuk mund të shkojmë drejt një asacioni cili kishë me kriju një Republikë Srpska, kishë me kriju një do dikë trejt. Tjetër, Kryeministri Kurti... Shkore Republika Srpska, jo është Kryeministri Kurti, Kryeministri Kurti i përmend, ose ta themi, janë dy modele të asacionit. Është modeli i Republikës Srpska në Bosnjë dhe kjo i kratë.